në pjesën e parë të muajit, të mos më mërzitesh dhe dua që në pjesën e parë të muajit të ruash qetësinë në komunikim me njerëzit që të rrethojnë ambientin e punës. Këtë dua edhe prej teje, por edhe prej gaforëve të tjera me qëllim që të mos ta ekzagjerojnë, për arsye që mund të prishet ekuilibri në raportet e punës, gjë që do ta bënte pak më të ngurtë si periudhë që nuk i përket, domethënë nuk duhet të jetë ngurtë. Duhet të jetë solare, duhet të jetë me diell dhe duhet të gjej në tolerancën maksimale. Ndërkohë që ndryshon totalisht atmosfera mbas datës 19, me kalimin e Venusit Mërkurit tek Dema do t'ju ndihmoj shumë, do t'ju favorizoj shumë për sa i përket mënyrës së projektimit. Por është në kulmin e horoskopit tuaj, do të vazhdoj të Venusi, do të vazhdoj që të jetë Saturni, kështu që respektimi i kohës do të vazhdoj të ngelet prioritet. Periudha në të cilin ju mund të merrni maksimumin e mundshëm, fillon nga data 22, 23 dhe në vazhdimsi. Është totalisht ndryshe 10 ditë e fundit të muajit nga 20 ditë i parë. Për sa i përket fëmijëve dhe kjo është prioritet për pjesën e parë të muajit, jo për pjesën e fundit, dhe për sa i përket lëvizjeve të ekonomisë, këtu të duhet jeni shumë të maturuar, shumë të kujdesshëm në mënyrën se si do t'i zgjidhni problematikat apo si do të lëvizni. Mund të ketë ujdira në pjesën e shoqërisë, e cila duket joshëse në pjesën e parë, por nëse nuk bëhen të mirë menduara, mund të rezultojnë gabime për fundin e muajit. Kështu që do të duhet të jeni shumë të kujdesshëm të lindurit në shenjën e gaforës, në këmbimet ekonomike, në raport në ndërmjet njerëzve apo institucionit, por që lidhet me figura miqësore. Gjithmonë pra, kujdes. Do kujdes. Ndërkohë që për ambicjet tuaja do të keni gjithë mundësinë mbas 24 të muajit me Marsin tek vetja të shkëlqeni në drejtimin e punës dhe profesionit.